Vizita e planifikuar për nëntor 2021 befas u shty. Do të bëhet sa më parë në fillimin e vitit në të cilën hyjmë. Për shkuarjen e shumë përfolur në SBA nuk doli sakt as ky paralajmërim. Por kryeministri i Kosovës Albin Kurti pati dhënë arsye të thjeshta. Pengesa kryesore është logjistike, teknike, sepse nuk mund shkoj për 3 ditë atje. Kur të shkoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk mund shkoj për 3 ditë. Duhet shkoj 10 ditë ose 2 javë. Në fakt, 16 ditët e Kurtit në tokën e premtuar amerikane nisën 7 muaj pas paralajmërimit të parë dhe qenë të mbushura me takime fillimisht ekonomike. Pas arritjes së marrëveshjes mbi 200 milion dollar me MCC-n më 6 maj, kryeministri vizitoi gigantët e teknologjisë dhe informatikës në Silicon Valley dhe përtej. Në SPA, ku 7 kompani të tilla saj publikoi, informoi për zhvillimet në Kosovë dhe i ftoi në vendin e ri për të investuar secili në fushat përkatëse. Tek në javën e dytë takoi edhe klasën politike. Ndaloi në Texas në qendrën kulturore amerikano-shqiptare e atë për zhvillim. Imazhet tjera do të vinin nga Iowa. Atje veç bisedave me krerët e gardës kombëtare Kurti inauguroi konsulatën e re të Kosovës. Më pas kryeministri ndaloi në shtetin e parë në lindje Chicago të Illinois. Si këtu edhe në Michigan më vonë bajti ligjërata në universitete e shtrëngoi duar pas bisedave me senatore kongresist. Ma 18 maj se ishtë njoftoj u rikthye në Washington. Në kupolën e senatorve përfaqësuesve në Kongres në Capitol Hill, daloi në Komitetin për rregullat e dhomës në atë përpun të jashtme të dhomës së përfaqësuesve dhe Komitetin për marrëdhënie me jashtë të Senatit krahas ndalesave në zyrat tjera. Mes 11 përfaqësuesve, 5 senatorve, guvernatore drejtues agjencish, personi më i rëndësishëm për nga pozita i cili e priti Kurtin që Jake Sullivan, këshilltari për siguri kombëtari i presidentit Joe Biden. Do e mos që siguria dhe dialogu Kosovë-Serbi ishin temat kyçe siç njoftoi më vonë dhe zëdhënësja e Sullivan. Pavarësisht kësaj, këshilltari të presidentit siç duket nuk i kërkoi diçka të cilën e përmendi tek në takim me Carolyn Maloney, përfaqësuese nga New Yorku, që Bond Steel të shndërrohet në bazë të përhershme ushtarake. E derisa që ndroi në lindje zbriti pak më në jug deri në Massachusetts, ku i nderoi varret e fanolit e fake konicës. Së fundmi, siç bëri thuajse në secilin shtet edhe në New York, takoi veprimtare shoqata të shqiptarve. Gjatë qëndrimit, më të gjatit të ndonjë lideri në SBA, Kurti u shoqërua me shefin e stafit Luanda Lipi, zëvendës ministrën e punëve të jashtme Liza Gashi dhe ambasadorin Ilir Dugolli. Hera herës shieshin edhe këshilltarët Tien Muma e Arun Chaudhary, ish menaxheri i fushatës së Barack Obamas. Zyrtarisht nuk dihet se kur përfundon kjo vizit, por Kurti pati dhënë një premtim. Po, jo vetë që do të shkoj, po do të kthehem.